Pavarësisht problematikës së shumë, turizmi në qytetin bregdetar ende shihet një mundësi mjaft e mirë punësimi për shumë punëkërkues, sidomos në këtë prag sezoni turistik, ku shfrytëzohet pikërisht në këtë periudhë edhe punësimi sezonal në hotelieri, bar, restorante, kuzhinë, turizëm familjar e tjerë. Një fakt i tillë vjet re edhe në rritjen e interesit në formimin profesional në sektorin e turizmit. Mihal Kalojeri, drejtori drejtorisë rajonale të formimit profesional publik në Durrës, bën me dije se nga e njëjta periudhë vitit kaluar ka një rritje prej 30% të kërkesave të punëkërkuesve në sektorin e turizmit. Duke krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, në fushën për kurset të kuzhinës, kamarierëve, pasticerëve, ka një rritje 30% në krahasim me vitin kaluar, këtë 4 mujor që po flasim. Për këtë vit, në më thënë. Vitin e kaluar, nga eksperienca e vitit e kaluar, që janë punësuar shumë punëkërkues të papunë në bizneset e rajonit Durrësit, të Kavajës dhe më gjerë, si vjet kishte një rritje më të madhe, thamë rreth 30% në kurset e kuzhinës dhe më gjerë. Me shpresën se do punëson në këto, për këtë sezon turistik që fillon tani i rishtasë. Me rritjen e kërkesave në sektorin e turizmit, janë hapur edhe dy kurse të reja në degët pasticeri dhe turizëm familjar. Tashmë formimi profesional po merr dimensione të reja, duke u parë nga një pjesë e mirë e punëkërkuesve si një mundësi më shumë për t'u përshtatur kërkesave në rritje të tregut të punës. Tregues i këtij trendi është dhe numri në rritje i regjistrimeve në këtë institucion publik të formimit profesional, ku vetëm për periudhën janar-prill të këtij viti ka pasur 950 regjistrime në 30 profesione të ndryshme.